بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله لازني تندروار ادني تشني پرويش دير سوا po i lexojmë edhe disa fetave të ulemave të ehli sunnetit. Sonte kam vendosur një fetva të Shehu Theimin i Trajmë Allahu Teala që është rëndësishme dhe e ka të bëjmë me mestet. Oshtë kesh kuptu që është ja mesteve, apo? Ka pas vlazni fatkecisht që e kanë falë namazin 3 muaj dit pa abdest. E kanë falë namazin vetëm namazin e sabahut me abdest, ndërsa 4 namazet e tjera nuk i kanë falur me abdest, duke menduar se kanë mest. Kanë marë abdest më njës, masi që kanë marë vesh, masi që kanë marë abdest, i kanë vesh qarapët, apo, edhe ju në falë. Pas namazit, kanë ra, kanë flejt, apo, kanë flejt, i kanë hek qarapët. Pasi që ngritë, në zgju prej gjumit, kur ka orë dreka, i kanë vesh prap qarapët, kanë marë abdest dhe mest ju kanë dhonë qarapëve. Duke me ndu që tash komën e abdest, apo edhe mest. Realisht ai nuk ka abdest, sepse i ka hik qarapët dhe nuk ka pas më abdest. Dhe se pas të fjeti së prishtë abdesti, kont nuk i ka pas me të mbuluar, apo... Andaj çështja është shumë e rrezikshme vllazni dhe çështja është shumë e rëndësishme. Duhet me kuptu detajisht këtë meselen e mesteve. Thot pyetët Shehu Theimini, kjo çështja është llogaritja e kohës së fërkimit mbi meste kur fillon pyetja është. Kjo çështje është prej çështjeve më rëndësi që duhet ta dinë njerëzit. Prandaj do të zgjerohemi në këtë përgjigje më tepër se sa që është kërkuar në pyetje. Edhe pse Shehu Theimini Rahimullahu Teala e pyesin sa është koha e mesteve. Mirë po Shehu e trajton pak ma gjërësisht, sepse është pyetje me rëndësi, apo çështje me rëndësi. Themi, fërkimi mbi meste është i vërtetuar me ajete kuranore. Thot Allahu Subhanehu ve Teala, ja e ledhina amanu, i dha kuntum ila sala, o ju të cilët keni besuar. Kur ngriteni për të falur namaz, çka më bë? Ftyrat mi la po. Wa aydiyakum ila al-marafiq. Ila al-marafiq, deri në bryla, apo? Wamsahu bi ru'usikum. Më thon çfarë? Me i dhon mest kokës. Wa arjulakum ila al-ka'bayn. Dhe këmbët deri në ku? Në zogun e këmbët. Këmbët, dhe më thonë, deri te zogu apo teknia e këmbës. Apo, kështu është ajeti kuranor. Tani do të trajtojmë çështjen se këtu ka dy lexime. Erxhulekum edhe erxhulikum. Ka me fetha edhe ka me kesra. Dy lexime janë. Si kuptohet kjo? Erxhulekum edhe erxhulikum e trajton Shehu Theimini Rahimullahu Teala. Thot, ekzistojnë thot dy lexime. Erxhulekum dhe këmbët tuaja. Erxhulekum dhe këmbët tuaja. Njëra është erxhulikum, thot në rasën gjinore, e dini që janë rasat emrore, gjinore, kallëzore, që janë edhe në gjuhën arabe kështu është, apo. Thot, në këtë rast lidhet me fjalin wamsahu bi ru'usikum. Fërkoni mbi kokat tuaja. Atër kuptimi është fërkoni kokat tuaja edhe këmbët tuaja që i bie. Që kjo fërkoni kokat tuaja lidhet me këmbët tuaja. Kur ka të bëj me çfar? Me bi ru'usikum. Me do thot me erxhulikum. Kur ka të bëj me kesra. Nëse lexohet me kesra, kuptimi është për mestin. Ndërsa erxhulekum është me e la këmbën. A pe kuptoni? Do të thonë çështja është me e la këmbën. Pastaj thotë, e leximi tjetër siç tham, erxhulekum në rastin kallëzore si kudrinor, e kur e lexojmë kështu atë lidhet me fjalin faghsilu wujuhakum. Lidhet me
larjen e fytyrës. Larja e fytyrës zbashku me larjen e këmbëve. Nëse lexohet me e, me fatha, erjulekum, atër ka të bëj me larje. Nëse lexohet me i, ka të bëj me, me çfarë? Me fërkim, me meste. Me cilën lidhet? Lidhet ua, lidhet me wa msehu bi ruusikum. Dhe më thonë lidhet me, dhe thot mestit e kokës, dhe ky mest i kokës lidhet me, dhe thot me këmbët. Si pas këture dy lebzimeve, këmbët ose duhet të lahen, ose duhet të fërkohen. Apo? Ose të lahen, ose të fërkohen. Pastaj thot, por në sunet ka ardhur sharimi se kur duhet mu la, edhe kur duhet mu fërku. Suneti, çfarë është? Është komentues i Kur'anit. Suneti e komenton fjalën e Allahut subhanehu ve taala. A pe dini çfarë thot Omeri radiallahu anhu, kur ju vin juve pasuesit e dyshimeve, ma jetë kuranore, thot ju thot goditni, apo kundër përgjigjuni, me hadithet pejgamberit a.s. Allah, qyshmëre? A i po t'vjen me ajete? Po, a i t'vjen me ajete vlazdi. Mirë po t'vjen me ajete të përgjithshme. Dhe suneti e sharon fjallin e Allahut subhanehu ve ta'ala. Suneti e sharon Kur'anin. Nuk ke mundësi ti me punu me Kur'an pa e komentu me sunetin e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Pasta i thot, duhet të lahen, thot, këmbët, kur këmbët janë të pambulluara, ndërsa kur fërkohen, kur ato janë të mbulluara. Cila ke për të mbulluara, vlazni? A ke me i, a me e? Erjulikum. Ndërsa erjulekum, ke për? Thëksilu vujuhekum. Ftyrat dhe pastaj këmbët. Jilil Ka'bejn. Apo? Thot, marja mes, mbi mes të është vërtetuar pra me hadithe mutawatir. Që dhe më thonë hadithi mutawatir, vlazni? Në shumë rukë, masha Allah. E kundër të hadithi mutawatir? Hadithi ahad. Nëse një hadith vjen, edhe që kjo hadithi ahad është tri grupe. Një, dy, tre. Mbi tre është hadith mutawatir që vjen një grumbull hadithesh. Grumbull i madhe hadithesh. Nuk ka mundësi me qenë i dobët, apo? Mirë. Për këtë thot, më mirë është marja mes mbi meste, nëse i ka veshur ato me abdest, sësa të hiqen ato dhe të lahen këmbët. Për këtë kur Mugira radiallahu anhu, deshti t'ja heqte mestet Resulullahit sallallahu aleyhi wa sallam. Mugira, ja, duke marë Muhammedi a.s. abdest, apo, deshti m'ja hek mestet Muhammedi a.s. Qëka e në mestet, vlazni? Qaropa. Ato të likurës të na që përdorën. Çdo sen që mbulon këmbën është, quhet meste. Mos të keq kuptot se na kur them meste, automatikisht të shkon mendja tek likura. Apo, ato që janë tek ne. Jo, çdo sen që mbulon kokën, këmbën quhet meste. Quhen meste. E mirë, Mugira ibn Shu'be, radiallahu anhu, qëfar? Kur duke i dhënë Muhammedi a.s. duke marë abdest, arriti të këmba. Dhe Mughira radiallahu anhu, deshi t'ja heqë të qarapet Muhammedi a.s. Qëfar i tha? Thot, lëri o Mughira, sepse këmbët i kam të pastër, ta kam marru në abdest me një aspekt. Dhe pastaj, i dha mest mesteve. I dha mest mesteve. Apo, për të marur mest, e transmeton këtë hadith Buhariu dhe Muslimi, për të marur mest, mbi meste ka kushte, vlazni. Jënë disa kushte. Kushti i parë është, ti këtë veshur ato duke qenë me abdest. Më spari, vlazni, ti këtë me marë abdest, edhe këtë vesh qarapët, apo, qëfar do loj, dhe thëtë, mbulimi të këmbës, apo. Pastaj thot, e nëse nuk i ka veshur duke qenë ashtu, atër nuk i lejo të marë abdest. Që i bie, se ti nëse merë abdest, falë namaz, dhe akome nuk i ke veshur qarapet,
dhe pas një kohë e prish abdestin, dhe pas taj ti i vesh qarapet, nuk i drejt më mi dhënë mest. Duhet prap mi lakont, mi vesh në të pastër, e pas taj nëse e prishish abdestin duke i pas qarapet, atëherë të lejohet me marë mest. Ape kuptani? E qartë është, apo? Mirë. Kushti i parë ishte kjo. Dhe më thonë, mest mundësh mi dhënë kur ti ki, kur të marrish abdes dhe i vesh qarapet dhe mund nuk i ek. Nuk i ek. Mirë, ta shtrop një pytje. Nëse ke marr abdes dhe lëzni, edhe i ke vesh qarapet, e ki fal namazin, i ke hek qarapet, se ki prish abdesin ala. Pas një ure, akoma se ki prish abdesin, i ke vesh qarapet, pas veshjes qarapet, qarapeve, e ki prish abdesin, a mund është mi dhonë mest? Mest? Po. Po. Qështë jo? Pse jo? Po ti i kejtë qarapet, po abdesin se ki prish. A kuptove? Në më thonë, pa e u prish abdest, po thonë abdesti i parë, jo abdesti i dytë. Abdesti i dytë mo prishet mesti, si ta e kesh. A është e qartë? Për shambull, ki mor abdest loje, edhe ta zomi ke vesh qarapet, sa je falë namaz, kish ku në gjami ke vesh. Edhe të korë, nëzët i ke hek. Deri një qëndi se ki prish abdestin. Se ki prish eqë. Pa qarapa komët. Po shkon namaz t'i këndis, pi vesh qarapet. Pe falë me qatë abdest të drekës, pas i këndis nuk pi jek qarapet, pe prish i shabdestin. Atë lejohet me marrë mest? Po. Sepse e ki prish duke i pos qarapet. Apo këptani? Mirë. Kushti i dytë? Të mos ketë, të mos i ketë kaluar a fati lejimit të mestu në bimeste, gjithë të cilën do të asëqarem në dhijem. Qëfar është a fati? Për dhëtharin është 3 dit e 3 net. Për vendalin? 1 dit e 1 nat. 24 orë. A logaritët vlazni? A logaritët mesti me kohën e namazeve? Apo logaritët, kur jep mestit? Kur jep. Qatër fillon, prej aty deri në kohën tjetër. Deri në atë kohë, apo? Edhe pasi që del koha e mestit ti, nëse ki abdest akoma, mu shprap me vazhdu. Halo, që i bje për 24 orë ti, mund është me falë namaz. Por jo mi dhonë mo mest. Apo? E treta, të bëhet mesi tëm në pastrimin e vogën. Dhe më thonë në abdest, e nësi dëshëron të pastroj të trupin, atër duhet i heqë mest dhe të laj trupin. Mestin ku shë e prisë vlasni? Heqëja qarapave edhe gjynëp lëku. Nëse bosh gjynëp, ti duhet mu la kretë, duhet mi heqë mestit. Nëse nuk je gjynëp, ki papastriti të vogël, papastriti a vogël është gazrat, nevoja madhe, nevoja vogël, kretë këto, e prishin abdestin, por jo mestin. E qartë. Pra, nuk lejohet mesu duke qenë gjynëp. Si që është treguar në hadithën e Safuan ibn Asalit, radiallahu anhu, i cili tha, Resulullah s.a.s. në urdhërante që të mos i heqim mes të 3 dit e 3 net, kur ishim në udhëtim përveç nëse ishim gjynëp. Nëse ishim gjynëp, lejohet, duhet me i hek, me i heq, mesit të transmiton në Sahih Tirmidhiu dhe Ibn Majah. Këto janë tre kushtet për lejimin e mestit mbi meste. Këto janë tre kushte për lejimin e mestit mbi meste. E se për këta fati të mesteve, është një dit edhe një nat për vendalion, ndërsa për uthtarin është 3 dit edhe 3 net, dhe logaritet me ko dhe jo sa namaze i ke falur. Por se logaritet me ko. Resulullah s.a.s. ka caktuar një dit, një natë për vendasin, ndërsa 3 dit e 3 natë për uthtarin, nata dhe dita ka 24 orë, ndërsa 3 dit e 3 natë i kemi 72 orë, apo 72 orë. Logaritja kur fillon në lazni e mestit? Kur të merë abdest, apo kur i jep për her të parë mestit? Kur jep për her të par mestit, kjo logaritet koha që ka filluar e mestit. I ke dhonë në ora 12 ditës mest. Dhe i kur ki mest? Te i nesër në 12. Apo? Te i nesër në 12.
Një njeri po, një njeri ka marr abdest, shikoni ta shembullin që shep shoh themini. Një njeri ka marr abdest në namazin e sabahut. Pastaj thot i vesh mestet dhe mbetet me abdest deri në namazin e drekës. Në sabah vllazni çohët merr abdest, i vesh çorapët edhe fal namazin e sabahut. Nuk flen, shkon punë. Deri për drek. E fal drekën me abdestin e sabahut. Se ka prish, alo. E po ashtu edhe namazin e ikindis. Si dhe mos dimnit. O shtofar, apo? Din dy. E pas namazit e ikindis në ora 5. Në ora 5. Pas namazit e ikindis. Thot merë abdest për akşam dhe u jep misteve. Këtë moment filla. Numërimi i kohës. Deri të nesër më në ora 5. Që i bie gati, gati përmi 30 orë, ti më konë me abdest. Gjumi e prish? Se prish mestin, e prish abdestin. Vazhdojmë tash. Këti njeri ju i lejot që të merë mest deri në ditën e nesër më në ora 5. Edhe pse ky për herë të parë ka marrë në sabah. Ka marrë në sabah, deri në 5 ka pas abdest. Ky prej sabah deri në 5. Sa namazi ka falë vllazni me çat abdest? 3 namazi jo vot. Mirë, po fillimi mesit fillon në ora 5. E po ta zëmë se ditën e nesërme do të marri mest në ora 4-4-5. 4-4-5, jo në 5. 50 minuta. 50 minuta pa i dalë afati. Ky ka marrë mest në 4-4-5 edhe ky e ka falë akshamin edhe jacin. Akshamin edhe jacin. Që i bie një dit gati dy dit. Apo? Se në sabah ka marrë abdest. Si kur ti kishte logaritur prej sabahut, kishë me qenë dhe i nesën në sabah. A realisht kë, ka marrë abdest në sabah, mirë po mu nuk i ka hekë qarapa deri të nesër mën njëtësi. Dy dit. Apo? E një natë. A për bjerë? Dy dit e një natë. Sepse, koha mestit ka fillu në ora 5 dhe mbaron në ora 5. Mirë po, në ora 5, para 5 dhe ky ka marrë mest, se ka prish mas e abdestin. Ky mundet për shembull mos me prish edhe në saba. Se prish. Ta zon. A mund me fal? Mund me fal. O din saba mund me fal. Se ka zon gjumi. Hit se ka prish abdestin. Po pezon, po kapitan. Sa është kogja vështirti. Shembull për marim. Që i bie goti 3 dit. Apo? A kuptut? Po. Dhe më thonë që i bie, i ka falur diku 9 namaze. 9 namaze. I ka falur. Thot, këtu më sëmë se nuk logaritet se sa namaze e në falur. Si që praktikojnë shumica popullit dhe thonë, me su vlenë deri sa të falen 5 namaze fars. Se 5 namaze fars e 24 ora, po? Atër 5 namaze. Si ti falisht 5 namaze të kryut mist? Jo, nuk është kështu. Momenti kur ti jep për herë të parë mistit, dhe deri në 24 orët e ardhshme. Por nëse merr abdest vllazni, para se të kalon afati i mestit, pastaj mbetet me abdest edhe pasi që të kalon afati i mestit, abdesti ai prishet? Jo. Të nesrit në ora 5, pak para 5-ve ki mor abdest, i ke dhon mest, edhe mas 5-ve, a mu shmi dhon mu mas ne mest? Jo. Abdesta ki? Nëse se ki prish, ki alo. Deri sa ta prishish. E prishish i ikish pas ta qarapat, prap mu shme mor abdest mi lo kont dhe mi vish qarapet. Pas edhe logaritja fillon me mesin e par e jo me abdestin, edhe më qartë shiet se nuk ka argument për prishin e abdestit pas përfundimit të 24 orëshit. Lazni, abdesti a prishet kur je vendali pas 24 orëve? A prishet a nuk prishet? Jo. Qka prishet? Mesi. I hup a foti. Dhe sa abdestin nuk prishet. Qartë.
E authority lejohet mes 30-39, si që thamë, 72 orë. Kështu fillon logaritja pas mesit të parë, këtu fillon, pikrish për këtë fukahate me thebit Hambeli, Rahimahumullah, kanë përmendur se nëse njëri unë bath mesit, duke qenë vendin e ti, vendin e vetë, pasta e prish abdestin në vendin e ti, thot më pas udhëton dhe fillon mesin e ti pasi të ketë udhëtuar, kanë thënë se ky e plotson afatin e njëjtë me të udhëtarit. Edhe një herë, ngonë mirë, çfarë po thot? Shehu. Thot, nëse thot, njeriu i mbath mestet, duke qenë në vendin e vet. Ka marr abdest edhe i ka vesh çorapët në Prizren, apo? Pastaj e prish abdestin në Prizren. E prish abdestin në Prizren. Thot, më pas, thot, udhëton, shkon ta zon me një vend, me një qytet caktuar, udhëtar, dhe e prish abdestin. E ka prish abdestin në qytetin e vetaj. Mirë po, mes të merë, duke qenë në udhëtim. Tash këti, që shi logaritet mesti? 3 dit e 3 net, apo 1 dit e 1 nat? Pi që ati vendit që ka marë mest. Dhe më dhënë, ku është? Në udhëtim. A kuptut? Mos u mashtroni se në prizën e ka prish abdestin, edhe tash që ky duhet më logarit sigur vendali. Jo, nuk logaritet kështu. Edhe kjo aludon se mendimi se logaritja fillon pas prishës së parë të abdestit, është mendimi dobët. Mos mendoni vllazni, nëse merr abdest, i vesh çorapat, e prish abdestin, duke i pas çorapat, apo? Që pi që tujt fillon mesti, jo s'fillon. Mesti fillon ku t'i jep mest. Qatëkare? Fillon, apo? Nëse i nxjerr mestet nga këmba, abdesti mbetet, por nuk i lejohet që pas kësaj të marri mest. Mirë tash. Morë abdest, vllaje. Morë abdest. Pasi që morë abdest, e prishe abdestin. Apo? Pastaj morë prap abdest, mest i dhaje, apo? Mest i dhaje. Edhe, a ki abdest, ki abdest. I heke mestet. Nëse e prish abdestin, pasi që i ke mestet, halo së mori 24 orë, atë lejohet mi rikëthy mestin? Jo. Nëse te herën e parë e ke marrë. Po, herën e dytë i ke hek. A kuptu të dhe një arqysh? U krypuna. 24 orë që i bjerë aty. Ti edhe para 24 orë që nëse i hek u krypuna, ma. Ski mest. Pra nëse njëri u heq mestet, pasi të ketë marrë rabd mes, nuk i lejohet që prap të merë mes mbi to. Dhe më thënë nuk i lejohet që ti mbath për sëri dhe të merë mes, përveç nëse merë abdest të plot, i lanë edhe kont, apo duke i larë edhe këmbët. E saj për këtë abdestit pas zbathjes e tyre, themi se ka abdest, nga se abdestit nuk prishet me zbathjen e mesteve. Mirë, vllazni, ke marrë abdest, e ki prish abdestin. Pastaj ke marrë abdest dhe ke dhonë mest. A ki abdest? Po, i heke mestet. I heke mestet. A të prishet abdesti? Jo. Deri sa kur ta prishish abdestin, apo? Deri në takimin e radhës, në fetfan e radhës, inshallah ta'ala. Subhaneke Allahume, wa bihamdik, eshhedu an la ilaha illa ant, estakfiruke wa etubu i lejk. Allahu ju shpërblet.